mirë në kesh me thonë, po qysh në ashtë mënyrës edhe rekrutimit të ne. Që përgjithësi jeni edhe jo. Ne kemi si besionë se ka kërkuar tjetër. Nuk e kanë guximin me arë, se janë mësu në kohën e Kristove që... është punësu kunata e kryetarit komunës. Punësime, militante, familjare. E për si rezultati që aty në trajnimeve që? Nuk është rezultati që në trajnime, është rezultati gjendjes që e kena gjetë edhe mësim dhamëve mirë në kesh me thonë, po qysh në ashtë mënyrës edhe rekrutimit të ne. Që përgjithësi jeni edhe jo. Jo, këtu më vjen shumë keq, sepse ne kemi e besionë se ka kërkuar tjetër. Nuk e meritojnë ata tjetër. Nuk e kanë guximin me arë, se janë mësu në kohën e Kristove që vetëm ata që kanë njoftën hynë edhe morën. Faleminderit. Është 30 sekondë. Të besionës në komunën e Gjilanit është punësu kunata e kryetarit komunës. Në kudo që qeverisë lëvizja vetë vendosje me komuna, do të thonë ka punësime militante, familjare, partijake në sektorin e arsimit. Nuk keni drejt me na majt, do thotë këtu ligjërata për punën e do thotë punësimeve, sepse e kemi pa krejt. Do të thonë 4 vjet keni qeverisë në Gjilan, 4 vjet keni qeverisë në Shtime, 4 vjet keni qeverisë në Kamenic, e kemi pa krejt. Kështu që kjo çështje e rekrutimit, do thotë e keni tejkalu çdo limit të mundshëm. Koha jote, Arsim. Në 4 komuna kemi qeverisna, një rast për gjonë për thoni, nuk është një rast një rast për thoni edhe që aty kopni. Unë bja shumë keq. Na e dim që shka shku për mënyrët e rekrutimit të marrë, dhe që shkojnë edhe sot, edhe në komunë. A shkojnë edhe sot? Po, në komuna, se komunat ju e dhe që komunat janë përgjithse. A shkojnë që ashtu? Jo, nuk e di. Unë përflas për komunë. Unë përflas për komunën ku jam unë. Unë e di për shumë komunë ku jam unë. A bon me ndjon me përfundu se nuk po ndëgjoni. Është për me pasin qertë, kur ju kapni me një rast, 2, edhe që në fakt, aje që kemi thonë na, nuk është problemi pse punësohet dikush familjarët të tasoj, nuk mund me met pa punësu. Problemi është mënyra qysh rekrutohen ata. Edhe mënyra qysh... Si ministrisë keni drejtë koha e timë... Jo, falje, edhe ato veç më duhet kur punësohen me fjallë tjera, zavens minister, kur punësohen familjarët e juj është në regull, e kur punësohen familjarët e tjerëve nuk janë në regull. Kjo do thotë është një parim që e kemi po që 4 vjet edhe një arsyetim i mos punës, do me thonë, i jashtëzakonshëm. 4 vjet qeverisje, me marrë me full, për rekrutim meritor, që qytetarët e Kosovës po e shohin sot në çdo komunë, e ti po flet do thot për rekrutim meritor për besë, do thot koha e teutës. Pa precedent.